Ja, vetëm pak tu, do bëj vetëm një ndërhyrje të vogël, zoti Kadilli, me qënë se thatë, nuk është kërkesë e qytetarëve, po ishin vetë këta politikanë, mes tyre edhe ish deputet të partisë demokratike, kurse është dhe zoti Ali Beaj, që nuk është më pjesë e saj, por tashmë është një thjesht një deputet në parlamentin e Shqipërisë, të cilët pikërisht në këtë studio kanë bërë për llogaritë tyre. Është 30% i demokratëve, i opozitarve që janë të papërfaqësuar, që nuk votojnë as Ali Berishën, as Lulzim Bashën dhe ky është synimi im kryesor. Ai që konsiderohet si ndoshta elektorati gri dhe që këtë synon partia e re të marrë votat e këtyre. Po këtë synon çdo parti e spektrit djathtë. Mhm. Këtë synon zoti Shehi, këtë synon zoti Duka, këtë synon zoti Mediu, e gjithë kush që nuk është radikalizuar si partia demokratike sot, e cila ka humbur një pjesë të mirë të elektoratit të vetë në ratë parë, sepse nga një tradit midis 37-21%, që ka lëvizur për gati 20 ca vjetë, vitin e fundit, 3 vjetë e fundit, kemi rënje graduale drejt 20-25%. Pra në mundojnë minimalisht 15% dhe 20% të elektoratit tonë. Shto pasaj këtë pjesë në ngri që është domosdoshme për ta joshu, për ta bërë për vete, për ti ngritur gjallur besim që të nga votojë. Pra, të gjithë synojnë këtë lojë elektoratit, po me qëfar të rejde, me qëfar ofertët e resja, nuk është e mjaftushme të tuash jam anti-berishist. Nuk është arsye për eksistencë politike anti-berishist. Unë hyke anti-berishist, po nuk e që e vetën që jetojnë politikë për të, dhe nuk dajë këtu për të në që unë dit të kritikoj më bukur dhe më sak dhe më vërteta më ferë se zotin Berisha apo zotin Basha djetë. E kam bërë për pjekën time me qëllimin maksimal për t'i porur demokratëve. Po jo për të krijuar parti për. Opozita ka nevoj jo për të shtuar parti. Është e drejtatyre, e thashtë në fillim, e pasuron debatin edhe brenda të djathtës. Po nuk është oferta e re që presin shqiptarë. Shqiptarë nevoj për një opozitë re, e cila ka përcendë vetëm, e cila nuk mbetët peng i modelimit të vjetër, nuk mbetët peng e këti debatin brëndaneq. Qëfar i ofertojmë me shqiptarëve? Qëfar i themi që do të bëjmë ne për jetën e tyre, për arsimin e tyre, për shëndetësinë e tyre, për drejtësinë që ata duan, për ekonominë më të mirë që ata duan? Ne vazhdojmë akoma, ngelemi në kurthin, lironi Berishën, apo të jemi ndryshe nga Berisha. Të bëjmë parti me Bashën, apo të bëjmë parti pa Bashën. Kjo nuk është ofertë politike. Ndaj unë kam të mbulur gjithmonë, dhe vazhdoj akoma dhe besoj fort, edhe pse kam një manifest politik, edhe pse kam iniciuar dhe mbështetur një lëvizje politike, si që është iniciativa demokratike, ide, jo për të bërë parti, jo për të krijuar një formacion të ri politik, për të krijuar një lëvizje, në lëvizje duhet bashkojnë të gjithë ata që kuptojnë që kariera nuk është e rëndësishme përballë ideve, që përfitimi material që ata kanë marrë dikur në pushtet apo pranë presin të marrin në qofse vim në pushtet, është gjë sekundare. Se i bëjnë shumë mirë logarit disa, kam qënë drejtor, do bëjmë prapë drejtor. Atyre materialisht i ka dalë mirë gjë e atyre. Po kjo nuk ka lidhje me shqiptarët. A kemi dalë në politik për të regulluar hallet e shtëpisë tonë personale, për të bërë të famshëm, për të dalë në për ekranë dhe për të folur, apo kemi dalë në politik për t'i dhënë përgjigje shqiptarëve. Çfarë janë nevojat e shqiptarëve dhe cila është përgjigja jonë? Kjo mungon. Kjo mungon. Mungon edhe kur, edhe në opozitën e zotë Berisha, që është më aktivja, më radikalja, më e përgjithshme, më sistematike. Edhe aty mungon. Pse mungon? Sepse është vetëm denoncim. Nga mëngjesi ndar. Denoncon me gjërat e ngjashme për cilat je vetë akuzuar. Dhe humbet besimi. Humbet raporti me qytetarin. Qytetari do të dëgjojë gjërat e vetë, jo gjërat e tua. Që do të thotë si pas këti argumenti, zoti Kadilli, kjo opozit e copëzuar në disa parti thjesht forcon Edi Ramën në zgjedhjet ardhshme? Patjesisht është e vërtetë, sepse po të vesh re të gjithë ta që bëjnë parti, që kjo është e fundi, nga partia të mërtinja është shkëputur shumë, shumë pak njërës e mbajnë mëndësi që e partia e zonjës Topalli, apo është partia e zotit Topi, apo e shumë politikanët e tjerë që është putur në partia demokratike. Sepse këto kanë qenë nevojat e këtyre politikanëve për të patur një stre politike. Për të mos u larguar në fund fundit nga politika,
sepse mund të largohesh nga politika. Çfarë ndodhet? Ne nuk ndryshojmë si opozitë. Për fat keq Rama ndryshon, qoftë edhe formalisht ekipin e vet. Edhe artificialisht, edhe me arrogancën dhe autoritarizmin e tij, me cilin ai e kontrollon partinë dhe qeverinë, apo majorancën e opozitës. Me ignorimin total edhe të karrierave brenda, po është punë e tyre dhe s'm'intereson shumë. Po në këtë mënyrë të njëjtën gjë bëjmë edhe ne. Në Partinë Demokratike ne vazhdojmë akoma me zotin Berisha, nuk largohet askush nga politika, vjen rrotull, bën një parti, kthehet prapë. Pra është loj ku do jem unë si individ. Ai qartë. Jo, unë si Kadilli këmbul me një gjë. Ne të gjithë do të bindemi që na duhet një lëvizje që shkund në radh par opozitën, formacionet politike të opozitës dhe krijon një projekt përbashkues të ri. Ndaj këmbul ke iniciativa demokratike, jo se është një formacion politik, është një lëvizje e hapur, është një ombrell ku mund të strehoj vetën e vet çdo ide e re, dhe çdo njerëz me ide të reja, dhe çdo fytyrë e re politike. Jo thjesht të rrisi të lëndë punton, ta rëndë një politikë tjetër, nga një kryesikë tjetër. Zoti Kadilli, ju falenderoj. Ndjes, ju falenderoj shumë që ishit në CNN për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Shumë faleminderit ju për këtë mundësi.